Në linjë të drejtë për drejtë kam gazetaren e sportit Alba Merovci për të na sjellë detajet nga kjo pritje. Alba, më mbrëma, të përshëndes. Mirëmbrëma Alketa për ty në studio dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Se që e paralajmërove edhe ti, ishte fest sonte këtu në sheshin George Bush në kryeqytet, po i largoj kufit pasi që po e dëgjoj vetën dalje. Në sheshin George Bush në kryeqytet, Ministria për Kulturën dhe Sport kishte organizuar pritje shtetërore për medalistet tona olimpike, ato që shkëlqyen në Paris, Distria Krasniqi dhe Laura Fazliu. Distria e cila u stolis me medalje të argjend dhe Laura Fazliu me medalje të bronz, por që patën shkëlqim ari. Të gjithë qytetarët e Kosovës kam patru mundësi të jenë prezent dhe të shojnë nga afër medaliste tona, sportistë tanë të cilët e përvacuan Kosovën në Olimpiadën e Parisit që vazhdon të zhvillohet. Për pos gjudiseve të praneshëm kanë qenë edhe boksierja Donjeta Sadiku, bashkë me trajnirën e saj Mariola Salauka, notarja Hana Beici, senatarja me e re në mosh që ka përvacuar vendin ton në Olimpiad, pastaj Akil Gjakova Gjudi Syni, cili nuk pati fat, me gjithat pati një paraqitje spektakulare atje. Në pritjen që u bë këtu në sheshin George Bush, për pos fjalimeve të kryeministrit Albin Kurti, cili i uroi për suksesin e patur atje, madje pati edhe një kërkesë që nga numri 5 në total që Kosova ka medalje, ky numër të ngritet në numrin 6 e tutje, më pas pa dyshim që qytetarëve ju drejtua edhe kryeministri i Gjudos Driton Kuka, duke i falendruar gjithë për mbështetjen, por edhe për përvacimin fantastik të gjudistëve që ai i drejton bashkë me heroinën e vendit ton, Majlinda Kelmendi. Pas pjesës protokolare të fjalimeve dhe të marjes luleve në shenjë të respektit, ekipi i Gjudos bashkë me sportistët tjerë që përvacuan vendin tonë Olimpiadën e Parisit, parakaluan prapan meje, si që përshin në sheshin George Bush, të gjithë qytetarët kanë patur mundësi të shohin nga afër olimpiste tona, të shkrepin fotografi dhe në një farë mënyrë të rikthehen ato emocionet që ne kanë sjellë nga Parisi. Kjo ishte realisht një mbrëmje shumë magjike, ishte fest, dhe kaq sa i përket sa linjë të drejtë për drejtë Alketa, po ju lë linjën për ju në studio. Alba, të falenderoj shumë.